E thash që pavarësisht bindjeve politike, për Ibrahim Rugovën normal nuk do të më pa asnjëherë ajo figurë me bindje politike, sipas mendimit tim. Ashtu mendoj edhe unë për atë arsye dhe i kam kushtuar një këngë. Presidentin tonë të i pavdekshëm. Kam menduar shumë gjatë që të bëj diçka për doktor Ibrahim Rugovën. Kam kënduar edhe për herojt kombit, për gjithë, por kam menduar edhe këtë që ta bëj. Sa do pak, ashtu në atë mundësin tonë. Sa do pak. Krist, sa vite i kënë në Zvicër? Une i bëj 40. 40 vite në Zvicër? Po. A kanë qenë gjatë apo shkurtra 40 vite për ty në Zvicër, kur i mendon, tash i kur i kthesh pak hard diskut me këthu i mrapa? Pa, për mu janë, si me konë 400 vjetë. 400 vjetë, ha? Po. Arsu, ha? Po, rrethonat ashtu në të dhejten. A jeni se dhe ti me bleni traktor edhe mu këthy? E i lop, edhe mu këthy, apo qysh? Ashtu krejt shqiptarët kemi mendur, por ka qenë i situatë e tjetër, në vitin 80, kam qenë në shërbimin ushtarak në ish Jugoslavin, atër nga prenjekshin, nga torturojshin, nga mënojshin, atër ka marrë pjesë në demonstratat në vitin 81, e kështu që pri fakultetet i bëzitëru me hikë, më largu prej Kosovës, se ka qenë rezhimi i ashpër, i tmerrshëm. Por, mbi gjitha, pavarësisht, unë nuk e njoh atë kohë, ti po flet për vitet 80, unë kam qenë minus 5 vjeç në 80-ën, por ka qenë edhe një pozitive që keni pas mundësin me levizë qysh në atë kohë. Po, ashtu pra, ka qenë. Pra, kjo ka qenë pozitive. Po. Gabimi atyre, por pozitive për shqiptarët. Ashtu për shqiptarët, po. Me dalë me levizë, me arë në Europë, me u shkollu, me kriju e të ardhura, edhe me ditë më shumë për kombin tonë, edhe ajo, në fakt, ka qenë një shtysë kryesorë për Kosovën sotë. Ashtu mendoj edhe unë që i kemi pas pak rrugët matë hapër, adi, si në kohën e luftës janë maltërtu njërës, të ikë në për kofina, në për gjana, i kanë maltërtu edhe me lekje, me gjana, por... Falë Zotit, jemi ku jemi dhe egzojmë këtë ditë madhe. Sot është pavarësia Kosovës, Krist. Sa e i knaqur, a jena në rrugën e duhura nuk jena, duhet me bo më shumë, a kena bo bolla, që duhet me ndryshua, që është duhet me janisë për mu bo kjo shtetë që duhet bojt pa tjetër, por realisht kush duhet ta bëj, se duhet bojt pa tjetër kjo shtetë për me pas lakmi e gjithë Evropa. Për me bo më shumë është gjithmonë, është perspektivë jetë. Çdo njëri mendon me bo sa më shumë e sa më shumë. Por mirë është, nuk më thonë që është krejtëzi, kemi banë, se Kosova ka qenë në vitet 99 ka qenë gati si e rafshume, e falë Zotit, falë Evropianëve, Amerikanëve, edhe u që kësë trim avtanë për diri që kanë liftu, edhe politikajve... 98-99, në po thua. Ka qenë rafsh, ka qenë të merë. Se puna vitit që e thejtë 89? Jo, 98. Po, 98. Po, ashtu gabova në atë. E kështu që kanë, ka përparu Kosovë, nuk është se s'ka përparu. Ta shumë njerëz binë, ohtojnë prej Zvicrë në për mjetë Sërbisë, me hi në Sërbiti, me pa Sërbinë, të tuti, që është në një fshatë kuna e Kosovës. E, shumë interesant është, a? Vete kam vizitu, kam kalu një aty të rejera. Me ndërtime, me rrugë, me ndërtesa, me kontrast. Kur është Serbin, në krasim me Kosovën, është sinata me ditën, a thuti, a ditë vjen keq kur i shef, a ditë keq të vjen heq, po kur i shef... Normal që fokusohen të na. Sa Porsche dion, dhe më hëndë edhe në Kosovë i kje, gjitha ga 3-4 kate, vila, luksozet, mira, atje, jonë do kolibet, të mykme, shumë interesant.